Qytetarët e Maqedonisë duket se qëndrojnë më shumë se ç'duhet para ekraneve televizive. Një studim i agjencisë CMI, International Marketing Committee, ka radhitur të tretë në botë qytetarët e Maqedonisë për qëndrim për para televizorit, më shumë se ne që thuhet se shikojmë mesatarisht 4 orë e 34 minuta në ditë televizor. Nga mania televizive janë të përfshirë veçanërisht qytetarët e Serbisë dhe ata të Amerikës. Ndërsa serbët shpallën kampion të shikimit të TV-s, amerikanët janë të dytë në botë. Sipas këtyre të dhënave, kohëzgjatja e shikimit të TV-s në Maqedoni është rritur nga viti në vit. Kësisoj në vitin 2008 rezulton të kemi shikuar më së paku mesatarisht 260 minuta në ditë.